Miqtë mi të dashur, këtë javë ndodhemi në Prishtinë në shkollën fillore Dardania. Kjo shkollë numëron një sër aktivitetesh, të cilat do t'i shohim tani së bashku. E jani me mua. Përshëndetje, unë jam Ujvara Gosalci, jam nxënës e klasës 8A2. Si nxënës e kësaj shkolle, edhe unë merrem me aktivitetet lira nga më të ndryshmet kësaj shkolle, e veçanërisht janë ato të gjuhës shqipe. Ky është vendi ku çdo nxënës mund të shprehë talentin e tyre në çfarëdo lloj mënyre, në qofë në vargje, në prozë apo krimtari të ndryshme. Kemi edhe projekte nga më të ndryshme, si për shembull këto projekte që janë të krijuara nga vetë nxënësit, e po ashtu me punën e palëdhshme të mësimdhënësve të shkollës sonë. Këto punime janë të krijuara në palhur e krahas kanë edhe vargje nga më të ndryshmat që i shpërblehen kombëtarisë tonë. Unë quhem Reze Neziri, jam nxënëse e klasës 8A2. Sikur të gjithë nxënësit e tjerë të kësaj shkolle që marrin pjesë në aktivitetet e lira, edhe unë bëj pjesë në disa nga ato. Unë kryesisht marr pjesë në aktivitetet e lira në lëndën e gjuhës shqipe, ku ne punojmë projekte të ndryshme e veçanërisht në gazetën e murit. Në gazetën e murit, nxënësve të kësaj shkolle i mundësohen të shprehin kreativitetin e tyre në përmes punimeve të ndryshme që simbolizojnë festat të ndryshme. Këtu, në këndin e gjuhës shqipe, ne bëjmë punime të ndryshme, e kryesisht këtë punim e kemi punuar për nder të ditës së shkollës. Në këtë punim janë marrur vargje që janë shkruar nga vetë nxënësit dhe janë punuar nga vetë një nxënësit për nder të ditës së shkollës, duke treguar shkollën tonë si kur një zonjë të rëndë. Quhem Reina Qipi, nxënës e klasës 8A2. Unë si nxënës e kësaj shkolle, sikur edhe të gjithë të tjerët, nuk hezitojmë të ndihmojmë arsimtarëve me punën e tyre të palëdhshme. Kjo që po shihni është këndi gjuhës shqipe, vend ku i kemi lënë hapësirë nxënësve të shprehin talentin e tyre në shkrim e krijim. Kjo kemi punime të veçanta për festa të ndryshme. Siç po shihet, është punimi për 28 nëntorin, po ne kemi punuar me 22.879 ruazat të ndryshme të vendosura nga vetë dora e nxënësve dhe mësimdhënësës tonë. Kemi edhe punimin e mësimtores e pare Korçës, e punuar me gurë, dhe kemi vargje të ndryshme që të shkruan nga nxënës të ndryshëm për festat të ndryshme dhe krijime të ndryshme. Unë jam Jari, e cili dhe kam fituar kuizin me shokët e mi të klasës. Dhe për të fituar kuizin, kishte qenë thelb bashkëpunimi, një bashkëpunim i sinqert dhe ju i punuar. Gjithashtu, qëllimi ju një përbashkët, në shtyte që të arrim një gjendje solidariteti. Unë jam Balzam. Përgatitja për kuiz nuk ishte shumë e vështirë, nga se ishte një përgatitje individuale, por pas përgatitjes diçka tjetër që na solli deri tek fitoria ishte edhe puna e palodhur dhe përkushtimi i mësimdhënësës tonë me cilën i zhvillojmë njësitë mësimore dhe edhe në jetën e përditshme jemi të gatshëm, kështu që na u desh të ishte një rikujtim i vogël për të bërë pjesë në kuizit në lëndën e gjuhës shqipe, gjuhës sonë. Unë jam Jona, edhe unë jam pjesë e këti grupi që ka fituar vend në parë në kuizin e gjuhës shqipe. Dhe mund të them, lirë se gjuha shqipe është një ndër lëndët më të rëndësishme që ne mund të mësojnë, sepse na zhvillon neve përdorimin e një mjeti. Një mjet që ne na lejon të shprehim mendime, ide dhe emocione. Një mjet i cili nëse përdoret mirë, mund të na lejon të zhvillohemi shumë si njerëz dhe të bëhemi persona të rëndësishëm në shoqëri. Ky mjet është komunikimi. Patmirësisht edhe pavarësisht rëndësisë së kësaj gare, grupi ka qëndruar gjatë ftohtës dhe ka mbajtur një gjendje të qetë emocionale, pa humbur asnjëherë entuziazmin fillestar garuar.
kë ishte edhe faktori që na dalloi nga grupe tjera, por pas kësaj edhe koordinimi, motivimi dhe bashkëpunimi mes nesh besoj se ishte më i mirë. Edhe pse nga ana e njohurisë që ishim pothuajse të barabartë, fati ishte në anën tonë. Dhe fitoria ishte diçka e hareshme, por e pritshme, nga se ishim në dieni nga fillimi për pikët tona, dhe me që edhe konkurenca ishte e fortë, sigurisht se kuizi ishte më dinamik. Por lojmi që morëm se kemi qenë fitimtar, pra fitoria ishte e hareshme dhe ne u gëzuam shumë se shkak që bëm krenar dhe nderuam klasën, mësimdhënësen dhe mikpritja në fakt që na bëri klasa ishte diçka që do të na motivojë edhe për më tutje. Përshëndetje, unë jam Alida, unë kam marrë pjesë në garat e gjuhës shqipe. Nuk kisha emocione shumë, pas edhe gora ishte edhe sfiduese. Pyetjet nuk ishin shumë të vështira për mua, por prapë se prapë nuk e pita që do dalë në vendin e tretë, pas edhe konkurentët ishin mjaft të mirë. Unë gëzova që fitova dhe shpresoj që do marr pjesë edhe në gora tjera në lëndën e gjuhës shqipe. Këtu në kabinetin e gjuhës shqipe, na ra në sy ky punim aq i bukur i punuar me Ruaza, i cili përmban vargjet më të bukura të gjuhës shqipe. Gjuha jonë sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Shëndetje, unë jam Ariza Mitaj dhe këtuam kabinetin teknologjisë. Në datë teknologji me tek realizohet për në klasë dhe kabinet. Shkolla jonë ka dy kabinete të cilat realizohen për forën pjesë për informatikë dhe teknologji. Shkolla jonë gjithashtu posedon kompjutera dhe laptopa, që janë të pajisjen të gjithë pasimdhënësit për realizimin e organës e mëre. Unë jam Eliza Mitaj. Të gjitha klasat janë të pajisura me projektor, smartboard, TV, pashtu dhe me internet. Ku në përmja televizorit jam mundësojnë punën edhe më të lirë, ja bëjnë punën edhe më të lirë më simdënësve, ku pashtu në zëmësit marin edhe informacion e shtjesë dhe nga interneti. Shkolla jonë gjithashtu ka grupin e teknikëve të rinjë, të cilat angazhohet për kryerjen e disa punave, për shembull, si u ndihmojnë mas disa mësimdhënësve për kryerjen e disa punave, kur ata kanë nevojë. Klubi teknikëve të rinë marrin pjesë në për gara të ndryshme, se pjesë se vendet ku marrin pjesë janë Bon e Vet, British Council dhe garat e brendshme. Pashtu, gjëra më rëndësishme që ata e përdorin për të bërë projekte, gjatë orëve programore është MicroBit, ku përmes internetit dhe përmes kompjuterëve ata bëjnë projekte të ndryshme. Pashtu, gjëra edhe dy gjëra kryesore që i përdorin është Lego dhe iBot, ku përdorin për të mësuar ende dhe më shumë gjuhë të programuese. Pashtu, përveç këtyre, kemi edhe dy platforma shumë të rëndësishme që i përdorin, që janë Scratch dhe MicroBit. Përveç këtyre, janë edhe GeoGebra dhe Vula.com.
Përshëndetje, unë jam Erina Smojli. Këtu jemi mbledhur disa antarë të klubit të matematikës të shkollës Dardania në Prishtinë. Ky është një prej takimeve tona javore në të cilën ne diskutojmë për lëndën e matematikës dhe probleme të matematikës të cilat na e kemi të përbashkëta. Unë jam Sumeja Luma, nxënës e klasës 8, dhe unë do të prezantoj një projekt në lëndën e matematikës me temë teorema e pikut. Teorema e pikut na shërben për të ndërmuar disiplinën e sipërfaqes në një shumëqëndshë. Për ta zbatuar teoremën e pikut, ne duhet të zbatojmë formulën që është që e kemi shënuar këtu, ku është disiplina e sipërfaqes është e barabartë me b në rastin tonë e kemi shënuar numrin e pikave në zonën e brendshme, me v kemi shënuar numrin e pikave në zonën e jashtme, që duhet të aplikojmë me 2 dhe minus 1. Kam marrë një shembull këtu që e kam vendosur një shumëqëndsh, ku ne njëherë e numërojmë pikat në zonën e brendshme që kemi, që është 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe 7. Kemi 7 pika në zonën e brendshme, dhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 pika në zonën e jashtme, në vijit, që të shumë të nëshqip. Ku tash, duke zbatuar formulën, ne e shkojmë duke për 7 plus 6 të thyrë për 2, minus 1. 6 plus 2 dhe 3, 3 për 7 plus 3 për 10, 10 minus 1 dhe 9, që dhe të thëtë sëpina e si përfaqë që se këti shumë kënë që është 9. Përshëndetje, unë jam Leon Krasniqi, jam nga shkolla Dardania. Rubikoni në fundet gjithë kosh të abej, unë kam filluar nga mosha dhe vjeqare ta plasaj. Mëse pari për të zgjedhën një Rubikon, ne duhet të krijojmë një plus në pjesën e simpërme, që mund të jetë pjesa e bardhë ose pjesa e verë. Ko do të bashkojmë të gjitha pikat me pikën që i takon, si për shembul e kuqa me të bardhën. Her pas her e bën më nga dalë, her pas her e bën më shpejt, por përëndësi zakonisht është rezultati përfundimtar. Si shkollës Dardania në klasën e 8, unë do të paraqes punimin e quajtur kulla Hanoit, e cila është një problem interesant matematikor, i cili ka disa rregulla të saktuar për ta bërë. Rregulli i parë është që disë që duhet të lëvizin vetëm një disë në një lëvizje. Rregulli i dytë është nuk guxon në një disë me diametër më të madh të jetë mbi disë me diametër më të vogël, dhe rregulli tjetër është që një lëvizje numërohet lëvizja e një onaze për një shtymë në shtyllën tjetër. Qëllimi i kulës Hanoit është kulën ta lëvizim nga një shtymë në shtyllën tjetër. Dhe formula për ta bërë këtë është 2 në n minus 1, që ku n paraqet numrin e disqeve. Kjo do të punohet kështu. Për lëvizjen e kësaj u dashën 15 lëvizje dhe me formulën 2 në n minus 1 do të averim këtë. Këtu i kemi 4 disqe, 2 në të 4 të paraqet numrin 16 dhe minus 1 15. Do më thënë që formula në paraqet të njëti numrin të lëvizjeve që na u dashë për të formuar për ta lëvizur kullën nga një shtyllë në shtyllën tjetër. Këto kemi projektet që kam bënë nxënësit në mënyrë vullnetare, duke filluar nga harta e Evropës e cila është bërë për nderit të festës 17 shkurtit. Këto me ngjyrë të kaftë kemi molet, me ngjyrë të verdhë kemi ujtësirat dhe me ngjyrë të kaltër hidrografin apo ujrat.
Këto ngjyra ndryshon gjithmonë pas sezonit, por duke u bazuar gjithmonë në kushtet e reljevit. Pastaj kemi hartën e trojeve shqiptare, ku bën pjesë Shqipëria, Irilinda, kemi Kosovën, Qamëri, Malësia Move e të tjera. Pastaj filloj me hartën e botës dhe të Evropës, që të cilat bazohen në kushtet e reljevit. Përveç tyne kemi edhe sistemin gjelor të cilin nxënësit tonë kanë punuar të gjitha planetet. Përveç saj, kemi edhe hartën e Evropës të cilin nxënësit kanë qenë kreativ duke punuar hartën e Evropës. Jam Elsa Gashi, nxënëse e klasës 9A3 në shkollën Dardania Prishtinë. Unë do të prezantoj punën e fushës edukat fizike, sportet dhe shëndetit. Tash, ekzistojnë ekipe shkollore për sportet përkatëse, të cilat e përfaqësojnë shkollën në gara komunale, regionale dhe republikane. Jeta sportive në shkollën tonë është shumë atraktive, është e pasur me lloj-lloj aktivitete të ndryshme. Tash, si për shembull në ekipet e basketit, futbolit, handbolit, volejbolit, ping-pongut dhe shakut. Unë më shumë po duam të fokusoj te ekipi i futbollit vajzave, se këto 4 vitet e fundit u rrit interesimi i kësaj kushe, i këtij sporti. Ne vitin e kaluar kemi qenë kampion, po edhe po ashtu edhe vitet e tjera kemi qenë gjithmonë në 2-3 ekipet e para. Tjetër që më me thonë se edhe shkolla jonë ka nxënës që kanë qenë pjesëmarrës në sportet ndërkombëtare, si maratona Prishtinës, krosi komunal dhe republikan, dita olimpike, dita pa makina dhe dita ndërkombëtare e ping-pong. Unë jam Eda nga klasa 8A3 dhe sot prezantoj punën dhe aktivitetet e grupit të piktoreve të rinj. Grupi piktoreve të rinj formohet nga 55 nxënës, ku për çdo fest këta nxënës ekspozojnë punimet e nxënësve të shkollës sonë. Në shkollën tonë, shkolla jonë ka marrë pjesë në shumë gara, dhe në këto gara, shkolla jonë zakonisht zë 3 vendet e para. Në punimet e shkollës sonë, gjinte në plot në vende si komuna, në hallet e komunës, në ministri, në institutin qeveritar dhe në DKA. Tatni promovohet puna e nxënësve të klasave të 8-ta dhe të 9-ta, ku se cili nxënës ka rreth 4 punime dhe në këtë ekspozit janë prezentuar punimet e 27 nxënësve. Ne kemi po ashtu edhe një katalog punimesh, ku se cili nxënës ka punuar shumë punime të ndryshme me morale dhe tema që kanë rëndësi të mëdha. Në shkollën tonë ndodhen 17 punime pripëlqyrë që janë me dimensionet 170 dhe 130, ku në këto pëlqyra kemi shtjelluar tema dhe motive të ndryshme, si që janë stop droga, stop ngrohja globale, cila po ashtu ka zënë vendin e parë në gara ndërkombëtare, stop trafikimi, ta ruaj ambientin, e cila po ashtu ka zënë vendin e parë në gara ndërkombëtare, të drejtat e fëmijëve, liria e vendit tonë dhe shumë punime tjera. Përshëndetje, këtu jemi të këndi trashëgimis kulturore. Trashëgimia kulturore është trashëgimi fizike e artefakteve dhe objekteve të cilat janë të trashëguara nga gjeneratat e kaluara tek gjeneratat e tashme. Këtu kemi disa artefakte të trashëgimis kulturore. Këto artefakte janë shumë të rëndësishme për popullin të shqiptar, sepse unë mendoj që çdo njeri duhet ta di historinë dhe kulturën e popullit të tij. Këto artefakte i kemi në shkollë, i kemi sillur në nxënësit, si për shembull pëcërka. Në pëcërkë është sillur një vrimë në të cilën është mbushur me ujë dhe janë pastruar njerëzit.
hekuri i hekurusës. Në hekurin e hekurusës është qelur kapoku, është hedhur ose qymyr, ose thëngjill që i janë hekurusar tishat që të rinjë të drejta. Shpota, kjo shpot mësë shumë që është përdurur në shekuj me por për luftra, dy luftime e tjere. Këtu kemi disa rruba që i kanë përdurur arberit në arberi. Këtu rruba përdurishin shumë nga arberit sepse ju dukej shumë të bukura. Por pas arberis, arberit trashëguan këtu rruba në Itali. Unë jam Enea, jam nxënës e shkollës Dardania, dhe me thëmë kryetare shkollës Dardania, bëj pjesë në bodin drejtues të nxënësve. Unë bashkë me kolegët e mi bëjmë lidhje të vazhdueshme, ku marrim klube, bëjmë vullnetarizëm, flasim për trekëndshim pedagogjik, dhe me thëmë familje, mësim dhënës dhe nxënës. Ne edhe këtë vit kemi marrë edhe disa nxënës me sillje të ndryshme, ku i kemi angazhuar dhe kanë tregu një aftësi të madhe prej tyre që e kanë pasur, ku edhe jemi njoft me personat të tjerë. Kanë tregu një aftësi për shkak se kanë tregu se kanë prek temat për bullizmin, disiplinën, trekëndshim pedagogjik, kanë bisedu edhe ato këshilla për posht që ja u kanë jep të tjerëve, i kanë marrë edhe për vete. Unë dua edhe me falendëru shkollën të amë përse që janë paraqitur klubet aktive. Unë jam Blerona, nxënëse e klasë 8-6. Unë jam Emma, dhe ne jemi përfaqësuese të klubit të gjelbërt. Klubi Gjelbërt është një klub që ka marrë shumë nxënës nga e gjithë shkolla, nga mosha të ndryshme. Në këtë klub e Gjelbërt, pas mësimit, ne bëjmë shumë takime të ndryshme për mbajtjen dhe ruajtjen e vetë shkollës tonë. Ne duhet ta ne, si klubi Gjelbërt, e mbajmë pastërtinë dhe vetë bukurinë e shkollës dhe i ofrojmë nxënësve të shkollës Dardania një vend sa më të pastër dhe sa më të bukur. Klubi Gjelbërt ka marrë iniciativa të ndryshme për rregullimin e shkollës dhe rrethanat e saj, për shembull mbjelljen e bimëve në parkun publik afër shkollës dhe në shkollën dhe brenda shkollës, sikur që kemi mbjellur mbi 50 pemë të ndryshme dhe çdo nxënës ka sjell nga një pemë që të mbillet. Dhe po ashtu kemi rritur fonde për pemë cilat na kanë nevojitur më shumë, kemi mbledhur fondet tona. Pro këto funde që kemi mbledhur ka qenë një aktivitet shumë interesant. Këto funde jam marrur me vetë gatim, me vetë ushimin e gatuar dhe të shitur nga klasët e teta. Kjo ka qenë një aktivitet shumë interesant për shkak se klasët e teta vetë e kanë shitur dhe e kanë mbledhur këto ushqim. Ne, si klubi Gjelbër, dhe kemi mbledhur shumë pemës, që të cekë Ema. Kemi mbledhur rreth 50 pemë rreth shkollës dhe gjatë shkollës. Po ashtu kemi mbledhur dhe lule në pjesën e fillimit të shkollës. Shkolla Dardania është njëra ndër shkollat më të mëdha në komunën e Prishtinës, me rreth 2200 nxënës. Bëhet një punë e mrekullueshme në këtë shkollë, duke falëndëruar mësimdhënësit, nxënësit, prindrit, të gjithë aktorët e tjerë që morën pjesë në shkollë. Kemi rezultate të kënaqshme si në gora komunale, po ashtu edhe brenda, duke organizuar të gjitha aktivitetet dhe klube, ku vlen të ceket se kemi bërë kufizet të pandërprerja në gjitha fushat. Andaj edhe neve falenderoj edhe nxënësit për sëri për punën që tregojnë, edhe situatën e tyre që kanë një sjellje të mrekullueshme. Të dashur miq, pam të gjitha aktivitetet brenda shkollës Dardania, andaj deri javën e ardhshme, miru pafshim.